ministru Adam Rogožinaca. Sutra igramo protiv Egnatije za utakmicu za Kup Albanije. Kako gledate na utakmicu i koliko poznajete ekipu Egnatije? Dobro, ovo je, odmah da kažem, jedno 90 minuta. Pratio sam film in here tani, to na od minuta. Moram reći da je ovo prvo poluvreme. Prvo poluvreme. Pa, pjesan je Port Louis. Kao što sam rekao, ima revanš da se igra. Pa, siš kam tam kjaš, pa, e ka fjallim pa revanšim, pa kjo kada i neše tjede će dojet pas ksaj. Malo se nalazimo u tu negativu što smo izgubili protiv Tirane. Je mi pak mini situac po tem negative, pa škak të humje sme Tiranen. Ovo je kup utakmica, polufinale. Kjo është një ndeshje për kupën, pra gjysmë finale. Trebamo biti strpljivi, pametni. Duhet jemi të dërushëm, të mençur. Pojačat ritam. Të forcojmë pak ritmin. Odigrat onako kao što ja ženim. Mislim da të luajmë ashtu si kunder dëshiroj unë. Napravili smo dobru analizu posle Tirana. Da kemi bërë një analizë të holësishme pas humjes me Tiranen. Ku kemi gabuar? Mislim da sutra kad oni igrači koji izađe moraju da daju sve od sebe. Mendoj që nesër lojtarët që do të dalin në fushë do të japin gjithçka nga vetja. Da odigramo dobru utakmicu. Që të luajmë një ndeshje të mirë, të bëjmë dobar rezultat za të bëjmë një rezultat të mirë. Uzvrat koji sledi na njihovën teren. Për ndeshjen e kthimit që luhet në terrenin ose në fushën e tyre. Znamo nakon 3-4 dana igramo i prvenstvenu utakmicu s nama. E dim që pas 3-4 ditësh vjen ndeshja e rrallës për kampionat. Zato da te dve utakmice moramo odraditi na najvišem nivou. Prandaj këto dy ndeshje na del si detyrë që ti luajmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Ekipa e Ignatia, ekipi e Ignatjes, pratio sam, vidio sam, e kam ndjekur, e kam parë. Igraju dobro, stvarno. Lozin me të vërtet mirë. Ono što sam vidio do sada, stvarno igraju lepo i... Ajo që kam parë dhe i tashi me të vërtet lozin bugur. Čekaju na neke kontrice, ali vidit ćemo sutra kako ćemo se mi postaviti. Pra presin për t'ju kryuar shansi për kontra, për kontrasume, për do të shohim. I prošli put... Si që kam thonë edhe herën që shkoj. Tako jo, moramo se mi postaviti onako kako... Edhe këtë herë duhet ne të pozicionohemi në atë mënyrë që duhet. Moramo digrat pametno, jesh jam put... Pra, po e ritheksej duhet lonë si mançur. Sigur do që rezultat dhe doqë. Dhe me siguri rezultati ka për të ardhë. Lute me dhe herë se nuk... Kažem ovako, da li je ova utakmica kao najbolji, najlakši put da bi Vaznija dospela na kup? Cilj je izaći u Evropu, u klubu, ono što sam se dogovarao. Pa qëllimi është për të kapur Evropën, ashtu sekundar jam edhe kam biseduar me kryesin e klubit. Rekao sam posle utakmice sa Tiranom da svaka utakmica najbitna, tako i ova sutra. E kam thënë, pra... Që ndeshja, zdo ndeshje të shi mas Tiranës, është shumë rëndësishme. Kao što mi gledamo taj iznes, i Egnatia gleda taj iznes u kupu. Ashtu si që e shojmë ne daljen për mes kësaj kupe në Europë, me siguria dhe Egnatia e shef edhe ajo. Da, tu smo u prvenstvo isto. Po ashtu jemi paga shumë edhe në kampionat. Tu smo svi sa bodovima, gore dole, sa dve pobjede. Jemi aty, jemi shumë afër, pra aty këtu me fitore, me diferenca dy pikash, pra dhe tjetë shumë interesante dhe në fund. Ali në stoja ćemo da pravo da gledamo na sutrašnu utakmicu na kupu. Por, theksojmë që do të shojmë që neshen e nesëmër, pra ta shojmë me përparsi. Mislim ćemo posle na druge stvari. Pasaj do të shojmë, do të mendojmë më vonë për neshen e ardhshme. Êshtë më pozitiva, po më negativ faktin që ndeshja parë duhet në shkollë? Dali është të mishët e pozitiv një ili negativ, është të se përvo utakmice odigrava u skadru. Pa vidite, kažem, dve utakmice su... Pra si t'ju them, thot... Sa isti protivnik igramo... Dy ndeshje losim e të njëjtin kundështar, për 3-4 dit. Pozitivno je što igramo kući. Êshtë pozitive që losim në shpi. Oni ne igraju na njihov terenu, kao što sam čuo. Ata nuk losin në terenin e tyre, si që kam dëgjuar. Da. Nema tu kući vani, moramo odigrat ovi 180 minuta. Pra nuk ka aty neshje në shpi apo jashtë të shpijet, duhet ta losim që duhet. I se nadam da idemo dalje, u finale. Dhe shpresoj që do të ecim për me te në finale. Kjo skuadra plot për nesër?
da li je ekipa potpuna za sutra? Pa je, trebamo razmišljati, već smo igrali u... Svi su zdravi. Të gjithë janë të shnetshëm. Napravit ću neku promjenu. Do të bëjë një ndryshim. Izrotiram, već dolazi za 3 dana isto prvenstvo. Pra ti rotuloj litore, ti zhvendos, sepse vjen edhe për 3 ditë djeneshja e rallës. Nakon treninga. Por këtë mas trejnimit, mas trevitje sot me. Profesor, shumë kritika kundrejt skuadrës dhe duket sikur ekipi ka rënë një pesimizëm. Besoni se mund të vijë kthesa duke nisur me ndeshjen e nesërme? Mnogo kritika protiv ekipe za to što smo izgubili i izgleda kao da je ekipa pala u veliki pesimizam. Šta mislite, da li može doći do promjene poslije? Moramo se dići svi, igrači, ja kao trener. Duhet jemi të gjithë, lojtarët, edhe unë si trener. Moramo biti svi skupa. Duhet jemi të gjithë zbashku. Teshko je palo svima. E rënd, pra në ka ardhë kjo humje për gjithë. Prvo utakmicu ka sam došao... Neshen e parë që ka martë të cilin e kemi fituar. Reko sam bit që i pobjede, i poraze, i... Kam thënë që do të ketë edhe fituar edhe humje. Moramo se dërgjit svi skupa. Duhet qëndrojnë pra të gjithë zbashku. Moramo izaq shto do utakmicu, shto jaqi, shto bojli. Pra duhet dalim në këtë neshje, somët fort, somët përgatitur, somët mirë. Naravno, imamo kualitet, imamo sve. Natyrisht kemi kualitetet, kemi cilësi, kemi gjithçka. Por këtë cilësi, këtë kualitet duhet ta tregojmë në fush. Ndeshja me Erzenin është më e mira e 2-3 muajve të fundit dorë të Vllaznisë. A mund të përsëritet nesër kjo ndeshje? Aha. Utakmica protiv Erzenia možda je u roku 2-3 mjeseca najbolja utakmica. Da li može da se ponovi takva utakmica i protiv Ignatija? Ja ću nastojati od igrača da tražim svaku utakmicu. Pa on do të konsistoji fort tek lojtarë që... Da igramo moj stil... Që të losin lojen e stilit tim. Normalno, vidjeli ste i sami da ne vraćam sad pozadi utakmicu... Pa e keni parë dhe vetë me siguri që të mos të ti bëj një shikim... Ovu zadnju koju smo izgubili... Të kësaj neshjes fundi që kemi humbur... Primiš gol 42 minuta prije pauze... Pra, pson gol në minutin e 42... I to kakav gol... Edhe e qëfar goli... I onda teško je, kad ti se protivnik vrati pozadi, teško je igrat, teško napad... Dhe pas taj është e vështirë të luash edhe të ringriesh... Probavali sve kombinacije, sve variante... Kena provu të gjitha kombinacionet, variantet... Nismo smiri da zabijemo gol... Nuk ja kena dalë që të shënojmë gol... Qa është është aty? To je iza nas. E kemi lënë pas. I moramo se, kao što sam rekao, za sutra biti bolji, jači. Dhe ashtu si që kam thënë, për nesër do t'jena më të mirë, më të fuqishëm, më të mënqur. Ne smemo radi te greshke koje smo radili. Nuk guxojmë që ti bëjmë ato gabime që i kemi bërë, dhe unë shpresoj që do e dalim. A një kota një futbolist i fituar nga Vllaznia, por duket se nga ardhën tuaj është paksa në hije. Ali Voda je kao igrač koji je došao kod Vllaznije, on je dobar, ali izgleda kao posle vašeg dolaska ostaje u senci. Znači, kao utisak u senki, niste ga možda... Mislim da dve utakmice on je igrao kod mene drugo... Pra, mendoj që të dy neshet, a i ko aljujtur tek me mua, pjesën e dytë... U moj planovima... Në planet e mija nesër... Sta počne utakmice... U moj planet... Në planet e tija, pra, mendoj që nesër ka për ta filluar neshen. Do të shohim sot në Ostervitje. A është sëmi Vllaznisë krizë? Da li je napad Vllaznije u krizi, možda psihološkoj krizi? Pa, od dve utakmice nismo zabili gol. Po, pra, dy neshin nuk kemi shënuar gol. Pokušamo na treningu to da ispravimo. Përpiqemi që në Ostervitje ta rikuperojmë, pra. Ali ovo što sam vidio i protivnik nam ne stvara puno šanse. Por ajo që kam parë edhe kundërshtori nuk është se na krijon šanse të mëlloja. Cijela liga, kažem, tako, ono što sam vidio, tako igra. Pra si që kam parë e gjithë liga, e gjithë kampionati, gjithë ekipet luajnë paka shumë kështu. Proradit qëmë. Pra do të përpiqemi, do të punojmë. Tek Ignata janë tre ishë kusë blu, që nga portjeri Sherri, Borisi Djasë të Fangaj dhe Malota në qëndër të mrozës. Kjo ndrështë pak problem të njohen njërë. Kode Ignatje ima tri igrača koji su igrali za Vllazniju i one pomenuo imena sve tri. Da li možda njihova imena predstavljaju nekakav problem za Vllazniju? A vidio sam sve imena koje su bili i ranije tu. I kam parë të gjithë emrat që kanë qenë aty? Prenesh që mu danas na igrače zadnje upomene, zadnje sve. Do t'i japë porosit e fundit sot tek lojtarët? Sigurno da oni që imaju veći motiv. Me siguri që ata kanë motiv shumë malë. Gde su bili.
për të treguar se ku kanë kënë. Ali, kažem, sve ovisi u nama. Por e them, e gjitha varet nga ne. Moramo igrat na stil, na pas igra. Duhet të luajmë stilin ton, luajmë me pasime, atë që unë ju kërkoj në mënyrë sulmuese. Normalno da pripazimo na našu odbranu. Normalisht edhe të kemi kujdes mbrojtjen. Dali, možeš da obećaš da Vlaznia biće u finalu kupa? Pa, mogu reći samo da ćemo pokušati da... Mund t'ju them vetëm që do të dođemo do taj cilj. Që ta arrim këtë objektiv. U današnji futbol, znate kakav e, znamo sve. Futboli i sot e me dini se si është, e dini të gjithë. Ja se nadam, kako ja se nadam, tako se nada i njihov trener. Ashtu, si që besojun të këfitoria, me siguri beson edhe trajeri tyre. Ali ja mislim da ćemo izaći pobednic. Por unë mendoj që do dalim fitimtar. Me tirare ti vozat erdhen, jo pak në stadion, prisit se nese tjetë një pjesmari. Në vjaqë i subili prisut një u takmici protiv Tirane, dali očekujete da će odziv në vjaqa biti dobar isto kao svaka čas njima. I falenderoj pa faleminderit sport dashve që kanë ardhur. Toliko broj. Në atë numër. Hvala njima što su nas vodrili. Faleminderit atyre që na kanë stimuluar. Na kraju smo uspeli da izradujemo. Në fund nuk kemi arritur që t'i gëzojmë ato. Kažem, svima je bilo teško. Nama, e thëmë edhe jertë për gjithë dhe ka qenë rëndë, litarve, navijaçima koji su bili sportdashve uz nas që kanë qenë me ne 95 minuta të gjithë 95 minuta të ndeshjes. Ja i pozojmë kao što sam rekao da se skupimo si skupa igrači si që dhe kam thënë që të bëjmë i gjithë bashku litarët kryesia e klubit si dhe sportdashit do nash cilë që ta rrim qëllimin ton. Ako harë poha që bërë e qojnë shirën stolit? Dali e do shtë vreme da bala ostane në klubi. Da oseti, znači, da oseti klupu. A vidit ćemo, to ima... Do ta shohim atë. Da, on je dobar igrač. A i është lojtar i mirë. Znam ga i od ranije. E njof edhe më herët. Pa, igro u Rijeci. Ka luajtor në Rijeka. Normalno, sad je u nekoj krizi golgeterskoj. Normalisht, a i tani nodhët në një kriz golashenimit, por a i punën për ekipin. Ja ga cijenim kao igrača, kao karakter. Unë e vlerësoj si lojtar, si... On radi perfektno, fali mu taj gol, ali nadam se da će da dođe. Punon në mënyrë perfekte, por i mungon shënimi i golit, që me sigurit do të vi. Falenderit. Falenderit, Elio.